Njësitë e vetëqeverisjes vendore, të cilat kanë nevojë për fonde me qëllim parandalimin dhe menaxhimin e fatkeqësive natyrore, kanë afat për të aplikuar, duke filluar nga ky muaj dhe deri në janar të vitit ardhshëm. Në kushtet kur ka nisur edhe sezoni dimëror, i cili shoqërohet me përmbytje të shumta, bashkitë vlerësojnë dhe rrisjet që u kanosen dhe marrin masat e nevojshme. Ky fond është një mekanizëm financiar që mbështet politikën kombëtare të parandalimit dhe menaxhimit rajonal dhe vendor të fatkeqësive natyrore e të tjera. Për vitin 2024, fondi për parandalimin dhe menaxhimin e fatkeqësive natyrore është pjesë e fondit akorduar në buxhetin e vitit 2024 në programin Emergjencat Civile të Ministrisë së Mbrojtjes dhe arrin në shifrën e afro 5.4 miliard lekëve apo 54 milion dollarëve. Vlerësimi i projekteve sipas njësive të qeverisjes së vendore aplikuese bëhet me vendim të Komisionit për parandalimin dhe menaxhimin e fatkeqësive natyrore, i cili kryesohet nga drejtori i Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile. Komisioni miraton specifikimet, rregullat dhe kriteret për financimin e projekteve në infrastrukturë dhe për blerje pajisjesh për parandalimin dhe menaxhimin e fatkeqësive natyrore si dhe vlerësimin e projekteve. Ky fond me përparësi duhet të financojë projektet e investimeve në proces. Pjesa e financimit të projekteve në proces vendoset në listën e investimeve të Ministrisë së Mbrojtjes në përputhje me ecurinë e projektit. Ministria e Mbrojtjes mund të kërkojë rialokime midis projekteve të fondit, sipas procedurave të miratuara për investimet publike. Projektet e përzgjedhura nga Komisioni për parandalimin dhe menaxhimin e fatkeqësive natyrore nëpërmjet Ministrisë së Mbrojtjes dërgohen për miratim pranë Këshillit të Ministrave brenda datës 15 shkurt të vitit korrent. Këshilli i Ministrave miraton projektet fituese, si dhe autoritetin kontraktor për zbatimin e tyre, sipas njësive të vetëqeverisjes vendore brenda datës 28 shkurt të vitit korrent. Fondi i parandalimit dhe menaxhimit të fatkeqësive natyrore nuk trashëgohet në vitin e ardhshëm buxhetor.